erat fekonduese. Në një jetë tjetër në Kur'an, është përmendur karakteristika fekonduese e erës si rezultati së cilës formohet shiu. Ne i dërgojmë erat fekonduese, pastaj lëshojmë shi nga qielli që t'ju japim për të pirë. Në këta jetë, na bëhet e qartë se faza e parë e formimit shiut është era. Deri në fillim të shekullit të 20, e vetmja lidhje e njohur ndërmjet erës dhe shiut ishte se era lëviz rreth. Por ishin kërkimet meteorologjike të kohës sotme që zbuluan dhe vërtetuan rolin fekondues të erës në formimin e shiut. Vetia fekonduese e erës funksionon në këtë mënyrë. Në sipërfaqen e oqeaneve dhe deteve formohen fluska ajri si pasojë e shkumëzimit të ujit. Në momentin që këto fluska pëlcasin me mira grimca të vogla, me diametër 100 mm, ngrihen lart në ajër. Këto grimca të njohura me emrin aerosole përzihen me plurin e tokës të mbartur nga era dhe ngrihen në shtresat më të larta të atmosferës, u bien në kontakt me avujt e ujit. Avujt e ujit kondensohen rreth këtyre grimcave, duke u kthyer në pika të vogla uji, të cilat bashkohen me njëra tjetrën, duke formuar rrehet dhe pastaj bien në tokë në formë shiu. Siç shihet, errat fekondojnë avujt e ujit me grimcat që ato mbajnë nga deti edhe për rrjedhoi formojnë rrehet e shiut. Nëse errat nuk do të kishin këtë veti, pikat e ujit në shtresat e larta të atmosferës nuk do të formoheshin kurr dhe ne nuk do të kishim shi. Pra roli vendimtar i erës në formimin e shiut është shpallur shekuj më parë në një ajet të Kuranit, në një kohë kur njerëzit dinin shumë pak rreth fenomeneve natyrore.